panair, është dhe një gur themeli për një ndryshim në kulturën e marrëdhënieve mes punë dhënësve dhe punë kërkusve dhe në kulturën e përpjekjes sonë përbashkët për të rritur punësimin nëpërmjet punësimit real, jo nëpërmjet transformimit të mundësive për të dhënë rroga në fonde pensionesh për njerëz që janë në moshë aktive për punë, fonde pensionesh, rentash, shpërblimesh për parazitizëm dhe për mediokritet që e ka transformuar në vite me radhë administratën e shtetit në një fole të lëngatës gjatë dhe të torturës pa fund për gjithë ata që në vend se të marrin shërbime nga administrata e shtetit, marrin mbrapsht pikërisht atë që është mbjell me kohë, rezultatet e parazitizmit dhe rezultatet e tjeturit të administratës përmes një rente që nuk lidhet as me kapacitetet dhe as me mundësit administratës për dhënë shërbime, po lidhet vetëm me lidhjet e shkurtra politike, nepotike, klanore, klientëliste dhe gjitha me radhë.